Stacioni policor në Kaçanik, nga drejtoria rajonale e policisë në Ferizaj, kanë vazhduar së zbatuari planin operativ Mbrojtja e pyjeve 2021, lidhur me prerjen e pyjeve, transportin dhe shitjen ilegale të drënjve. Në kuadrin të këtij aksioni, brum policia ka hasur në tre persona të dyshuar, të cilët kishin prerë dhe vjedhur drënj në bjeshkët e Kaçanikut. Në kuadrin të këtij aksioni janë konfiskuar një sasi e konsiderueshme e drënjve dhe mjetet të cilat i kanë transportuar këta drënjë. Ndërsa në stacionin policor në Kaqanek janë personat me inicialet më piklë i moshës 34 vjeqare, gjë pikrë i moshës 36 vjeqare dhe që pikrë i moshës 26 vjeqare, të cilët pas janë intervistuar nga policia me vendim të prokurorit të prokurorisë të melore në Ferizaj të njëtjet janë dërguar në mbajtje për 48 torë për procedurat të mëtajme hetimore. Drejtoria reanale policisë në Ferizaj do të vazhdoj me aksionet të tila edhe në ditët në vjem, në parandalimin e prerjeve të pyjeve transportit dhe shqitjes ilegale të drënve, si dhe apelon qytetarët që sa herhasi në persona që prejnë transportojnë dhe shqesin ilegale shdrojnë të njoftojnë me njerë policin. Stacionin policor më të afer apo përmes mes aplikacioni digital lajmëro policin të dhënat e juaja do të ruhe në konfidencialitetin e plotë.